Lezhia është gati. Cila kamere për cilë presidentin? Tresh, ja? Në rego. Sotit president, në këtë drejtë e mjë lutëm. Fanderit. Popëli dashër Shqipërisë, mi mrama. Kam knasin që sonë të gjendë në mesin e juve dhe mund... Sotit president, në këtë drejtë e mjë lutëm. Kam knasin që sonë të gjendë në mesin e juve dhe mund të shprehi mendimet e mija ma sinqerta për popën shqiptar Shqipërisë. Gjithashtu, kur them... Sot e presidat, në regull është, vazhdo një lutëm. Unë si presidenti Kosovës kam marrë tonë një vizitë zyrtare në Shqipëri, ku do të takohëm me normal me partitë politike këto dhe të besedojmë për fushatë. Qa o bo mëre, është rëzik në ishtena, qa o bo? Jo, sotë president, në regull është, kalej. Keni problemi bukër, po vazhdojnë. Në s'ka në ajësën. Jo, në regull është, vazhdojnë, i lutëm. Qa kjo është të folë? Ke të folë për zxedhjet. A, po. Gjithashtu, zxedhjet në Kosovë duhet të jenë të lira dhe demokratike. Sotë president, zxedhjet në Shqipëri. A, në Shqipëri. Se po habit në... Normal që zxedhjet në Shqipëri janë shumë të rëndësishme për popël. Gjithashtu, duhet të bashkëpunojmë. Dhe cëla qeveri duhet të fitan, duhet punojnë në zhvillimin e ekonomisë. Gjithashtu edhe në plëtsimin e standardeve që tesin drejt bashkimit e Evropian. Kora fjalla... Ka dalë se po më përzijet, që kështë të folë? Këtë të folë për papën. Për papën. E përshëndes papa Gjumpalin e dytë, i cili vazhdimisht është... Zëtë president, papa ka vdek. A ka vdek papa? Po. Qa po këshyrë në tokë? Peshonimin një ngëllë. Bo breca? Po. Më të. Ta më të dreja që. Gjithashtu më në temë. Për qa kesh ka folje, bre? Ketu kajt për Ligën e Kampionëve Milano, Liverpooli. U, a ke posa katastrofë, me repit 3-0-3-3, kjo nuk është nërmale, bre. Po, më falje. Gjithashtu më temë që zhjede do zhvillohën në njërë demokratike, dhe pavarëse se cila partijë do të fitan, do të kemë me respekt në të zvjetë dhe t'i pranujë rezultatet. Kura fjalla për rezultatet, si Milani me Liverpoolin, a ke... A ke Milani, a është në me penala? Ta shë ki përshëndetje Bushit. E përshëndes kryetarin Bush, kancelarin Shroder, kryeministrin Blair, gjithashtu dhe Papa Benediktin Dyshin dhe ja bëj Papa. Dhe një kësisht duhet them që kër është fjalla për lideret botëror, aty mund të thëmë që lirë është... Po, po, rëzik? Rëzik? Qa o po më refalë, qa o po? Blëgaj, blëgaj dyrt kryesore, blëgaj. A, hinaj kësh... Kësh o më rekalëzë kamiku, ne? A, është në regull. Po, kalëzë tiku. Në regull është, në regull. Zëtë president, vashtë tani, kalej. Problem pësë. Arë. Dhe shkaj të dyrshim për mdo, kërë qako, kësh o hinë salë? Jo, jo, sëtë president, në gabim i vogël ke, po e eliminum. O, dhe kënaj kësh a qako, po? Jo, sëtë president, kësh o kejtë në regull është, pashtë do një lutëm. Se po bën hajgore, qëtu? Kalë zëmë për thëmë se qësë pi pune. Po, sëtë president. Pa, mësë më kërë shfëllë për thëmë. Kjo që e bënëm na tash, është kamera e fsheft. Kamera e fsheft? Po. Ti a kohë që pëllu me mua?
Jo, si të presidentin, po kamera e fshet. Oh, në unën ty dhe kamera e fshet.